Përshëndetje dhe mirë se ardhët në emisionin 21 drejt për drejt. Presidentja Kosovës, Vjosa Osmani, në New York është takuar me sekretarin Amerikan të shtetit Antony Blinken. Për mes një postimi në X, Osmani u shpresë se falendroj Blinkenin për mbështetjen e palëkundur të Shëbas. Gjithmonë është mirë të takosh me sekretarin Amerikan të shtetit Antony Blinken për kras i palëkundur i popullit Kosovës. Në pritjen e liderve në New York nga presidenti Joe Biden, e falenderova për mbështetjen e palëkundur të Shëbas, shkroi presidentja Osmani. Paraprakisht, presidentja Vjosa Osmani së bashku me zotrinë e parë Prindon Sadriu kanë marrë pjesë në pritjen zyrtare të organizuar nga presidenti Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden dhe zonja e parë Biden. Aleancë që qëndron në themelit të shtetit tonë, falënderit presidentit Biden dhe zonjës së parë Biden për mikpritjen dhe bashkëbisedimin, citohet Osmani në njoftimin e presidencës. Presidentja Osmani po qëndron në Shëba në kuadër të javës në nivelit të lartë të sesionit të 79 të asamblesë përgjithshme të OKB-s. E kryeministri Albin Kurti i ka thënë ndihmës sekretarit për çështje europiane dhe euroaziatike të Departamentit Amerikan të Shtetit James O'Brien dhe emisarit të Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak se Kosova është e përkushtuar në procesin e normalizimit të raporteve Kosovë-Serbi sipas parimeve të marrëveshjes bazike të Brukselit dhe aneksit të Ohrit. Sipas një njoftimi nga zyra e kryeministrit, Kurti ka thënë se këto duhet të zbatohen të plota. Në njoftim është thënë se Kurti ka diskutuar me O'Brienin dhe Lajçakun rreth zhvillimeve të fundit në vend, krahas atyre të procesit të dialogut dhe bashkëpunimit rajonal në prag të samitit të radhës të procesit të Berlinit. Kryeministri Kurti gjithashtu nënvizoi përkushtimin e tij për bashkëpunim rajonal mbi parimet e përfaqësimit dhe pjesëmarrjes së barabartë në mes vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe rritheksoi përkushtimin dhe angazhimin konstruktiv në procesin e normalizimit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë sipas parimeve të marrëveshjes bazike dhe aneksit të saj që duhet të zbatohet e plot, thuhet në njoftim. E kryeministri Albin Kurti u takua në New York edhe me kryeministrin e Van Utuas Charlotte Salvai. Palët u takua në kuadër të javës e nivelit të lartë asamblesë përgjithshme të Kombëve të Bashkuara. Diskutuan për mundësit e bashkëpunimit në tregti, shkëmbime kulturore dhe edukim dhe për politikat e dy vendeve në përballje të ndryshme klimatike. Kryeministri trajtoi edhe avancimin e shtetit tonë në 3 vitet e fundit, politikat e ndërmarra në sektorët kyç dhe perspektiven për të ardhmen. Ai nënvizoi sundimin e ligjit, sigurinë, luftimin e korrupsionit dhe iniciativat në fushën e diplomacisë e për të cilat është prej gatishmërinë e Kosovës që të ndajë përvojat respektive përmes trajnimeve dhe akademive në vendin tonë, thuhet në komunikatën e kryeministrisë. Qeveria e Gjermanisë dhe ajo e Kosovës po vazhdojnë diskutimet në lidhje me masën që pengon lëvizjen e lirë të mallrave nga shtetet anëtare të marrëveshjes CEFTA, konkretisht nga Serbia. Kështu tha për Radio Televizionin 21 ambasada e Gjermanisë në Kosovë. Qeveria e Kosovës ndërkaq nuk bëri të ditur nëse do të heqë masën e sigurisë për mallrat serbe para samitit të procesit të Berlinit. Por përfaqësues të partisë në pushtet thonë se janë duke punuar në drejtim të gjetjes së një zgjidhje për këtë çështje, teksa theksojnë se siguria mbetet primare. Me shefën e grupit parlamentar televizijës Vetëvendosje, Mimoza Kusari Lila, deputetin e AK-s Shemsedin Dreshaj dhe ish-ministrin e tregtisë Vesel Krasniqi bisedoi gazetarja Valmir Hoti. Veprimet në raport me CEFTA-n dhe procesin e Berlinit kanë qenë gjithmonë të komunikuara, faktorit ndërkombëtar në raport me Kosovën, dhe kjo vjen në veçanti, në spikam këtu muajt e fundit, kur është shtuar kërkesa e bashkisë ndërkombëtare për heqjen e masave të sigurisë ndaj Serbisë, që gjithmonë e kemi cekur se janë masa që ndërlidhen drejt për drejt me çështjen e sigurisë në vend dhe kërcënimin që vjen nga Serbia e jo masa tregtare. Prandaj edhe diskutimi i këtyre masave në kuadër të CEFTA-s është konsideruar jo i duhuri për faktin se është keqpërdorur në vazhdimsi ndër vite qarkullimi tregtar nga ana e Serbisë në Kosovën me kontrabandimin edhe në veçanti të armëve dhe materialeve tjera të rrezikshme. Andaj aktualisht zgjidhja nga ky problem, gjithsesi nga kjo kërkesë dhe nga situata e krijuar me vendosjen e masave të sigurisë nga ana e Kosovës që nga qershori i vitit të kaluar pas kidnapimit të 3 policëve
të Republikës së Kosovës nga ana e Serbisë, është vendosja e skanerëve apo pajisja me skener, të cilët janë në, do të thënë, gjendje të bëjnë skenimin shumë të shpejtë të mauneve, kamionëve që hynë në kufirin veriorë dhe natyrisht atë pasaj të evitohet rreziku i cili ka ekzistuar në raport me kontrabandimin. Betet shihet të gjindet modaliteti i cili do të funksionoj edhe në plëtsimin e kërkesës së sigurisë natyresht. Se para se gjitha kërkesave apo raporteve trektare për të diskutuar është çështja e sigurisë së vendit, e cila është top prioritet jo vetëm për Kosovën, por për secilin shtet. Prandaj, duke marrë parasysh se kemi të bëjmë me një shtet i cili në vazhdimësi ka prezantuar rrezik ndaj Kosovës, e ka synu cenimin e integritetit dhe sovranitetit territorial, çështja e sigurisë mbetet çështje prioritare, pastaj gjitha të tjera dhe mendoj se do të gjendet zgjidhje në momentin kur ekzistojnë pajisjet e duhura për të bërë vlerësimin i rrezikshmërisë apo i mallrave që hyjnë nga Serbia. Zgjidhja është në proces për të gjetur, për shkak se janë tre skener në procedurë për të siguruar, tashmë kur do të jenë ato, besoj që janë institucionet relevante, duke përfshirë doganat e Kosovës që mund të japin përgjigje më të saktë. Për themi të drejtën, CEFTA ka pasur ngjecje të vazhdueshme në zbatim, jo vetëm për Kosovën, por edhe për shtetet tjera, për shkak se si mekanizëm ka tregu ngadalësim edhe në zbatimin apo në zgjidhjen e, të më thonë, problemeve të tjera që kanë dalë midis shteteve. Përderi sot te procesi i Berlinit e kemi jo vetëm interesimin, por edhe interesin strategjik të jemi pjesë dhe kemi kontribuar maksimalisht dhe vazhdojmë të jemi të besimit që është procesi më i duhuri për vendet e Ballkanit Perëndimor para integrimit në Bashkimin Evropian. Qeveria aktuale ka një majorancë të vërtetë të numrave dhe vendimet politike janë vendimin saj, ky vendim është vendim politik, por mendoj që veprimet të cilat duhet të ndërmirë në raport me interesat e vendit, në raport me ndërkombëtarë duhet të jenë të matur. Mas parit neve nuk ke mundësi as të përjashtojmë veten, as të antarësojmë veten, për shkak se kjo është vullneti dikujt tjetër, jo vullneti joni. Pra do thotë ne duhet i bëjmë të gjitha veprimet të cilat janë konform asaj që ne të jemi sa më afër tregut të integruar. Sigurisht Kosova me një hap të tillë, nëse nuk i tërheq këto masa, rrezikon që ne kemi, nuk është vetëm CEFTA, por ne kemi edhe organizma të tjerë që janë parakusht për të kaluar ato edhe për që nuk pastaj edhe për të integru në Bashkimin Evropian. Domthonë këto janë në mënyrë zinxhirore lidhen njëra me tjetrën dhe unë konsideroj që duhet të ndëgjoj edhe profesionist, kemi këtu edhe odat ekonomike, kemi këtu edhe ekspertë të fushës ekonomisë të cilët konsiderojnë të gjithë një zëri që ne duhet sillmi karshi kërkesave të Bashkimit Evropian, kërsi obligimeve që prodhon organizata e CEFTA-s, ne duhet jemi kërsi tyre dhe të zbatojmë ato. Ne nuk mund cilmi në anshëm, sepse domet e Kosovës tashmo veç jënë evidente me sankcionet e cilat i kemi, jemi vendi i vetëm në Evropë që jemi të sankcionum ne dhe edhe Rusia, e që pasojat sigurisht veç kemi fillu të ndjejmë, do të ndjejmë edhe në të armen. Unë shpresoj që nuk do të ndodhë një gjohet tilë, sepse do të jetë me të vërtet këthem në 10 vite nëse ne do të të vazhdojmë të jemi mos të jekim këto barjera. Vazhdojmë lajmet të tjera. Një grup i qytetarëve serb kanë protestuar para stacionit të policisë në Zubin Potok. Ata kanë pretenduar se dikush po dëmton monumentet fetare e për këtë çështje kanë kërkuar reagim ndërkombëtar. Protestuesit kanë pretenduar se u janë dëmtuar me plumba edhe disa varreza. Prokuria themelore në Prishtinë ka njoftuar se janë bllokuar 24 prona dhe 11 vila në Prishtinë, Graçanicë dhe Novobërd. Në një njoftim për media, prokuria bën të ditur se vendimi për ndalimin e përkohshëm të pronave është bërë në dyshime se ato janë përfituar me anë të veprës penale. Sipas prokurisë, vlera e pasurisë bllokuar llogaritet jetë qindra mijëra eurëshe dhe sipërfaqja totale e pronave të bllokuara përkohësisht është 55.687 metra katror. Sot në Pej, Prokuria Themelore ka sekuestruar mbi 1 tonë drogë. Lajmin e ka bërë të ditur zëdhënësi kësaj prokurie Shkodran Nikçi, i cili tha se vlera e drogës është rreth 5 milion euro dhe është ndër aksionet më të mëdha antidrogë nga paslufta. Aksioni është në zhvillim e sipër, ka shkruar Nikçi në llogarinë e tij në Facebook.
Shefi grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Besnik Tahiri, ka thënë se vendimet që i marrin personat zyrtar që janë me pozitë ushtrues detyre mund të kontestohen nga institucionet juridike dhe të konsiderohen antiligjore sipas ligjit për zyrtarët publik. Në një konferencë për media, Tahiri ka theksuar se urgjentisht duhet të një interpretim nga Ministria e Linjes, pra Ministria e Punëve të Brendshme, përndryshe sipas ti, shteti bie në bllokadë. Asgjë kundër emrave të përveçshëm që janë në për ministri, të cilët bartin funksione të ushtruesit të detyrës. Por kjo praktik, në këtë mandat, 3 vjet e gjysmës, është duke shkatruar shërbimin civil, duke partizuar, duke politizuar, dhe duke bërë dëm skajshmërisht madhë në administratën shtetërore, dhe duke e vënë në pikpyetje ligjshmërinë e akteve që nënshkruan nga këto ushtrues detyre. Çka duhet din sot qytetari i Kosovës? Kjo qeveri për një kohë gjatë vazhdon të udhëheqë shtetin me ushtrues detyrës. Të tri institucionet kryesore të vendit, kuvendi, presidenca, kryeministria udhëheqet me ushtrues detyrës. Me gjitha të hojnë institucione nivelit të regullimit tjetër. Kur zbresim në qeveri, 5 digasteret kryesore të ekonomisë janë më shqus të detyres. Kryeministri është ushtrusi detyres sekretarit. Në Ministri të Financave kemi ushtrusi detyres. Në Ministrin e Ekonomisë kemi ushtrusi detyres. Në Ministri të Infrastrukturës kemi ushtrusi detyres. Dhe në Ministri të Ambientit kemi ushtrues të detyrës. Pra, të gjitha institucionet që kanë të bëjnë me ekonominë, me financat, me investimet infrastrukturore, udhëheqen nga ushtrues detyrës. Ajo që mund të them është se kohëzgjatja e funksionit është e kufizuar me këtë ligjë dhe rrjedhimisht nuk ekziston mundësia që me një akt ligjor, si që zhvendimi të zgjatet mandatit, përtej atij i cili është përcaktuar me leq. Edhe iniciativa Core Watch ka shprehur shqetësimin për siç thuhet vazhdimin e praktikës së mbajtjes së pozitave drejtuese me ushtrues të detyrës në administratën publike edhe pas të kalimit ligjor. Në një reagim dërguar medjave, thuhet se Core Watch në vazhdimësi ka reaguar lidhur me këtë praktik dhe pasojat negative që është duke shkaktuar, por se si pas tyre, fatkeqësisht situata vazhdon të mbetet e njëjtë. Nga gjithsej, 16 ministri të qeverisë përfshirë zyren e kryeministrit, 8 prej tyre funksionojnë me ushtrues detyre, ndërsa sa i përket agjencive ekzekutive, 29 prej tyre janë me ushtrues detyre apo zëvendësues, thuhet në reagimin e Core Watch, pjesë e cilit janë grupi për studime juridike dhe politike, Instituti GAP dhe INDEP. Në reagim thuhet se tejkalimi i këtij afati, përveç që është i paligjshëm në vetvete, prodhon edhe një pasojë tjetër juridike që është shpallja e paligjshme e çdo vendimi të marrë nga ushtruesi detyrës pas kalimit të afatit një vjeçar, siç përcaktohet nga vet ligji për zyrtarët publik. Vazhdojmë tutje me pjesën tematike të emisionit. Nga 1816 premtime që kryetarët e komunave kanë dhënë në fushatën e kaluar zgjedhore, 42% e tyre janë përmbushur. Kështu ka bërë të ditur Instituti GAP, i cili ka prezantuar të dhënat mbi progresin e kryetarëve të komunave të Kosovës në përmbushjen e premtimeve zgjedhore deri në muajin qershor 2024. Për biseduar në këtë temë, me ne në studio është Bekim Saliu, analist politikash në Institutin GAP. Mirëseardhët në studion tonë. Mirëseardhët, Gjej, faleminderit për ftesë. Atëherë, kanë mbetur edhe një vit deri në organizimin e zgjedhjeve të reja lokale. Megjithatë, GAP vazhdimisht është në mbikëqyrje në një farë forme, themi kështu, të komunave se sa po i realizojnë premtimet e fushatës paraprake. Pra, nga dhënat e publikuara sot, del që 42% e projekteve janë përfunduar. Një rezultat i pritshëm, apo jo? Muna me thonë që është një rezultat i kënaqshëm. Por, referuar të kalumës,
përkatësisht mandatit 2009-2013, 2013-2017-2021, niveli përmbushjes premtimeve ka qenë 53-58. Pra, gjatë të mandatit? Gjatë, pas për fundim, për mesatarën e përmbushjes premtimeve gjatë mandateve të kalume, ka variu nga 53-58% për gjitha komunët. Kësoj here, duket që përqindja do tjetë pakës më e lartë, mirë po kjo është preliminare. Ose, akoma mund të themi që është një supozim, për shkak që qyshtet edhe ju, është edhe një vjetë në pytje, dhe ne do të bëjmë edhe një përdicim tjetër këtyne premtimeve dikun ka shtatori i bitit tërshumë, ose pak para shtatorit vitit tashëm për shkak që supozohet. Varësisht kur caktohen zgjedhjet, po. Varësisht kur caktohen zgjedhjet. Nuk udhëzojmë që këto rezultate të publikohen afër fushatës zgjedhore për shkak që mund të kuptohet si një lloj infiltrimi ose ndikimi në fushat. Por ne do ta bëjmë edhe një përditësim tjetër dhe gjatë atij përditësimi që do të jetë i fundit për këtë mandat, do të shifet saksisht se sa është përqindja e realizimit premtimeve për secilën komunë, për secilën fushë. Po, 42% deri më tani janë të përfunduara. Mirë, po ka projekte të cilat kanë nisur dhe disa të tjera sa, që janë hala në fazën fillestare, apo nuk kanë filluar fare. Instituti GAP bën vlerësimin e premtimeve në katër forma, të thotë e përmbushur, gjysmë e përmbushur, e filluar dhe nuk ka filluar. Ashtu që shtatë edhe jo, do të thotë deri tani, te në qershor këtij viti, 42% të premtimeve janë përmbushura. 17% premtimeve konsiderohen gjysmë përmbushura, 18% premtimeve konsiderohen të filluara dhe 23% premtimeve konsiderohen që akoma nuk kanë filluar të përmbushur. Shprehur numerikisht, i bie që 765 premtime janë përmbush, 304 premtime janë gjysmë përmbushura, 326 premtime janë filluara dhe 421 premtime nuk kanë filluar akoma të përmbushur. Po, në cilat fusha janë përqëndruar kryetarët komunave dhe administrata lokale që të përmbush ato premtime në realizimin e këtyre projekteve? Tani referuar të kalumës, kryesisht ka dalë në kalumën që premtimet janë përmbush më shumë në fushën e infrastrukturës, por këso e rallë infrastruktura është fusha ku janë përmbushur premtimet më spaku, e më shumë të premtimet del që janë përmbushur në fushën e administratës. Administrata del tjetë fusha ku kryetarët mas lehtë e mas shpejti e mas shumëti i kanë përmbush premtimet, ndërka që fusha e urbanizmi dhe infrastrukturës del tjetë fusha ku mës paku janë përmbush premtimet. 27 kryetarët komunave të Kosovës që kanë dhënë premtime që gapi vlerësën, përshkak që kene parasysh komuna e banuar me popullat shumit turke, mamusha, dhe vetë komuna tjera të banura me popullat shumit serbe, nuk shpalosin premtime gjatë fushatës elektorale, as nuk bëjnë fushatë elektorale, as nuk përfaqësohen në studiet e juve televizive për të debatuar dhe për të prezentuar ofertën e tyre. E rrjedhimisht gapi ka pasur të pamundur në këtë komunë. Në këtë rast si keni vepruar me këto, si keni bërë vlerësimin? Këtu nuk ka vlerësim. Këtu nuk ka premtime, e rrjedhimisht nuk ka as vlerësim. Por shkak se nuk ka pasur zgarë politike. Zakonisht premtimet po ipen, por shkak se keni parasysh në 2013-ën e 2017-ën kanë qenë 550 premtime që janë dhënë. 2017-2021 kanë qenë 930 e tash e kemi 1816. Pra, ky mandat i premtimeve. Ky mandat i kryetarëve ka pasur më shumë të premtime deri më tash apo jo? Dhe kjo ka ardhur për shkak të garës politike. Natyrisht që në Graçanicë, Kllokot, Novobërd, Partesh, Shtërpës, Leposaveç e kështu me radhë, do thotë nuk i japën premtime për shkak se as nuk ka garë politike. E njëjta ndodh në komunën e Mamushës, dhe për një lloj gapi ka pasur të pamundur të listoj ndonjë premtim zgjedhor. Dhe kryetarët aktual të këtyre komunave figurojnë në platformën e Institutit GAP, mirë po nëse klikohet në atë komunë, i pes sqarimi që në këtë komunë nuk ka pasur fushat aktive elektorale për një lloj as premtime zgjedhore. Pra 27 kryetarët komunave të Kosovës që ne i listojmë tek fusha urbanizmit i kanë dhënë 41 premtime e deri në qershor i kanë përmbushur vetëm 4 pikë. Çka flet që fusha urbanizmit shumë pak, për shkak që çka flet që fusha urbanizmit dhe kjo infrastrukturës, në infrastrukturë janë përmbushur vetëm 20% e premtimeve nga 201 premtime që 27 kryetar i kanë dhënë. Pra dhe fusha e infrastrukturës del tjetë fush e cila në kësoj radhe ka shënuar regres ose ka pasur, si thua, kryetarë kanë pasur vështirësi në përmbushjen e premtimeve që i kanë dhënë këtu. Pak më mirë del fusha shërbimeve publike,
por jo duk shumë më mirë. Shumë më mirë është fusha e shëndetësisë ta zonë se sa fusha e shërbime publike. Dhe për rrëlloj, pra, po shifet që disa fusha ku ka të bëj me çështje administrative, me vendime procedurale, me çështje të transparencës, të çështje të emrimeve, e kështu me radhë, pra, janë premtime të cilat përgjithsisht po përmbushën ma lehtë e ma shpejt, e këto që lidhen me projekte, me investime, me menaxhime, e kështu me radhë, pra janë premtime ku pohasen edhe probleme. Në fushën e arsimit, si që ndrojnë premtimet e kryetarëve të komunës? Fushën e arsimit, në arsim, do të thëtë, deri tani janë përmbushur 54% premtimeve në nivel të 27 komunave. Pra që fletë për gjysma e premtimeve janë përmbushur në këtë fushë. Kene parasysh në fushën e arsimit mund të binë premtimet që i takojnë edhe natyres kapitale. Të azom dërtimi shkollave, riparimi shkollave, inventarizimi, regullimi laboratorve, regullimi i hapsirave, këndëve sportive, rekreative, e kështu me radhë. Pra, jo, do mos dëshmërish vetëm me kurikulin dhe procesim si mor, por edhe me këtë pjesën që mund të konsiderohet kapitale. Pra, në këtë drejtim, del që deri në fund të qershorit janë përmbushur mbi gjysme e premtimeve që janë dhënë në fushën arsimit. Me që ka kaluar më shumë se gjysme e mandatit, këtë vit a vrejet ndonjë dinamizim i punës në përmbushje të premtimeve të dhëna në fushat? E vërtetë është në krejtë mandatet e kalume, është vrejtë një dinamik shumë e mollë punëve në vitin e fundit mandatit. Kjo është një e vërtetë dhe kjo është një e vërtetë që cila haset në se cilën komunë. Pra nuk është karakteristik vetëm e një parti ose vetëm e një komune, por është specifik në gjitha komunat. Haset një dinamik shumë me madhe punve për shkak të pretendimit ose aludimit që kjo pastaj mund të cjellë. Kjo ndikon pastaj tek rezultatit zgjedhor. Dhe po, do të të pritet që viti 2025 tjetë shumë ma dinamik së i përket punve edhe në pikat ku bijen dhe të pjesë e premtimeve. Si këni parasysh, komunat kryin edhe punë, cilat nuk janë premtume. Mirë po ne, specifikisht, në këtë rast, mirëmi vetëm me ato që janë premtume. Dhe kjo shifra 22% në bas të parashikimeve tuaja, derin sa përqend mund të shkojnë, bi 50%? Unë thash, bazuar në të kalume, në ka shkuar nga 53 dhe në 58. Tani, ne nuk kuzojmë si profesionist, të alodojmë ose të supozojmë so kome qenë përqindja, aja që ka ne garantojmë është që matja do të jetë e sakë. Projekset që janë në përfundim e sipër. Por, 17% të premtimeve janë gjysëm përmbushua. Që ka fletë që progresi mund me kontë të që kjo 17%. Por, shumë pak është i mund shumë progresi me kontë të 18% dhe të 23%. Por, shka kështë të 18% i kemi të fillume, e të 23% i kemi të pa fillume, pra, aktualisht, ti ki 18-23-41% që progresit dhe tjetë shumë i fështirë. Ndërka që 17% shi ku është gjysëm i përmbushun, vrejet që gjysëm e punëve në kry dhe edhe një vjetë mund mjaftoj që të shkoj të e përmbushua. Eventualisht, nëse nuk paraqitet ndo një problem teknik, operativ, bugjetor ose ligjor në për teren që shpesher ka ndiku pas të edhe në dinamiken e punëve. Ana tjetër e medaljes, nëse gjitha këto projekte lijen për vitin e fundit qeverisës, a ndodhë kjo që shumë projekte pastaj të përfundojnë në formën shkele shko dhe këtë kritika pastaj si që ka ndodhë nga ona e qytetarve për projekte si në infrastruktur ku një rrug e shtruar është dëmtuar pas disa muajve, apo ju nuk e bëni këtë vlerësim? Të pjesë e premtimeve jo. Të pjesa e premtimeve nuk shikohet qëndrushmëria cilësia, e as dinamika, mirë po shikohet nëse është përmbushur premtimi ose jo. Jo të gjitha premtimet bi në fushën infrastrukturës, ta zonë ka premtimi në fushën e bujqësis, ka premtimi në fushën e sportit, ka premtimi në fushën e, ta zonë, sociale, e kështu me rallë, pra shikohet dhe vlerësohet nëse është përmbushur premtimi ose jo. Nëse jo në premtu, ta zonë, për shambull, 100 bursa për student, shikohen nëse jë ndonë ato 100 bursa. Nëse jë ndonë 90 bursa, atër premtimi vlerësohet gjysëm i përmbushur dhe jo i përmbushur. Kjo është një lloj metodologjie, po e shpjegoj thjesht e gapit e cila e bën vlerësimin e këtyre premtimeve, dhe unë tham, që shtash dhe paraprakisht, nuk mund me supozu so kome qenë përqindja përmbushës premtimeve dhe në fund mandatit, por atë që ka mund me garantu është që po thujë se 99% e materiale që prezentohet në opinion është i sakt
dhe i matën në format të ndryshme. Keni parasysh, dikush mund me pyet çysh pinxhirni këto rezultate? Po. Faktikisht çfarë bashkëpunimi keni me komunat e Kosovës? Sa janë ato të gatshme t'ju japin që të keni çasjen e dokumentet zyrtare për gjitha këto premtime dhe për gjitha këto projekte? Fillimisht kontraktohen organizatat jo qeveritare në për komunat për kocë. Ato organizata jo qeveritare kanë për obligim të intervistojnë kryetarin, drejtor të drejtorive, asambles, qytetart, organizatat e shoqërisë civile në nivel lokal dhe ekspertët. Dhe po ashtu e kanë obligim kontraktual që dalin në teren dhe të vizitojnë projektet dhe të fotografojnë të njëjtat. Dhe pastaj gjithaj material dërgohet tek Instituti GAP, ku Instituti GAP i filtrën, i standardizën dhe i vlerësën. Dhe pas kësti procesi, i vlerësën në nivelin e përmbushës. Përmbushra, gjysën përmbushra, fillura se nuk kanë filluar. Atë materiale për cilë të kryetarët e komunave. Dhe kryetarët e komunave kanë mundësin me i komentu të gjeturat e GAP-it dhe vlerësimin e GAP-it. Prej 27 të komunave që i kemi monitoru, 22 për tyne kanë qu komente kësaj here. Në vitin e kalum kanë qu 24. Pra, bashkëpunimi ekziston dhe bashkëpunimi është i mirë. Natyrisht ekziston një përpjekje tyne që disa projekte të egzagjerojnë. Disa, ta zonë, kërkesa tyne nuk janë krejtësisht të bazume, mirë po vlerësimi nga ona institutit GAP në komentet që i qojnë komunat, po ashtu është i përpjekje. Ka tendenca që të mbulohen dështimet eventuale të... Nuk isha me thonë që ka tendencë për të gënyër, por ka tendencë për të egzagjerojnë. Dhe kjo është evidente se cilin rast, nashti është edhe natyrshme. Nashti është edhe arsyshme, shikuan nga prizmi tynë. Shikuan nga prizmi tynë. Nashti është edhe arsyshme. Po, ka projekte pra që thatë endë nuk kanë filluar, por cila komunë është në bazë të dhënave cilat i keni mbledhur është më aktive dhe komunat cila ka realizuar projekte më shumë të premtuara nga kryetarët aktual, në këtë rast kryetarët aktual? Shqeqani, unë po du më të përgjigjë sinqeresh në këtë pikë, por para se të përgjigjë në këtë pikë, po du me japë një sqarim metodologik, që është i rëndësishëm të kjetë parasysh. Oshtë kogjë vështirë më krasu komunat njona me tjetërën. Por shkak të numrit të premtimeve. Një komun ka premtu 20 premtime, e një komun i ka 200 premtime. Ta zonë Prishtina i ka 200, e Peja i ka 20, ose Gjakova i ka 35. Pra është vështirë më krasu komunat njona me tjetërën. Mirë po vrejet një dinamik pak ma e mollë e punve, bazuar në premtime, po thëmë, tek Rahoveci, tek Gjilani, tek Mitrovica, në parim, tek Lipjani dhe tek Prizreni, në parim. Nuk vrejet tek Prishtino, që është, dhe thëtë, risi, dhe thëja risi, po premtimet e shpërfaqin që të Prishtina nuk ka një dinamik të knaqme, të punve, sidomos ju tek pjesa infrastrukturës, për shkak që del që kryetari Prishtinës dhe i tani ka përmbushur vetëm 4 premtime në fushën infrastrukturës nga rrëth 50 so ka dhonë gjësejt. Po flasë vetëm për fushën infrastrukturës. Dhe këto projektet të infrastrukturës janë projektet të mda, po rrugë? Janë projektet kapitale, kryesisht bim të rrugët. Kryesisht rrugë, kanalizim, ujësjelës, ndryqim, parqe, regullim të objekteve administrative, shkollore, shëndetësore, kështë më ratë. Dhe cilat e nga të projekte të kryesore në Prishtinë, që pritët të realizohen, që kanë nisë? Nuk mulla me folë me projekte, për shkak që këne parasysh janë 206 premtime që i kalon krejo i Prishtinës, dhe natyrisht nuk mund të flasë konkretisht për se cilin premtim këtë rast, mirë po dhe thotë tek Prishtina vrejt që ka një dinamik të mirë të përmbushës premtimeve në fushën e administratës dhe shëndecis, e më pak në atë të shërbime publika dhe të infrastrukturës. Dhe, kur jemi tek qytetarët, kemi dëgjuar më parë loj-loj premtimesh nga kandidatet për kryetarë të komunave. Sa po ju besojnë qytetarët këtyre premtimeve në bazë të komunikimeve që këni pasur vazhdimisht? Arsyja pse GAP-i tashë, po thuj se GAP-i 15 vite e bën këtë punë, ka qenë edhe njëra nga këtu, që t'i shtyn kandidat për kryetarë, që synojnë... T'i marë përgjegjës? Që synojnë me marë pozitën e kryetarë, që t'mos japim premtime të pabazume, premtime të palogjikshme, për t'japim premtime cilat i përmbushin dhe premtime të cilat t'bijin e domenin edhe ligjore dhe bugjetore të tyne. Sepse natyrisht nuk mund përëmtohet të azo munaza jashtë me Prishtinës nga
një komunë e cila do të thotë krejtësisht buxheti ka 107 milion, a kosteja unazës të jashtme të Prishtinës vlerësohet 250 milion. Pra, nuk mund premtohet premtime të cilat nuk kanë kapacitet buxhetor, por ne kemi dashur që përmes këtij projekti të shtyjmë kandidatë të kryetar, të japim premtime të cilat vërtet mund të përmbushin. Në të kaluamen ka pasur premtime të zonë do të bashkojë Mitrovicën, ose ka pasur premtime që do të shpallën pavarësinë, para shpalljes pavarësisë. Punësime, do të rregullojmë çështën e rrymës e kështu me radhë, që nuk binë në domenin e qeverisjes lokale. Nga 1816 premtime që ndodhin në mandatin 2021-2025, asnjë premtim nuk i takon kësaj natyre. Asnjë premtim. Pra ka një vedisim të kandidatëve për kryetar, për atë se çfarë po premtojnë. Sa ka vedisim dhe ka fokusim të tyne në çështje të cilat binë në kuadër të kapacitetit, po them sërish, buxhetore, ligjore të qeverisës lokale. A ka ndiku kjo mbikëqyrje edhe të qytetarët që tynë dhe të shohin se çfarë po realizohet dhe çfarë jo? Po, platforma institutit GAP e afron këtë mundësi, edhe me hy me shiku, po edhe me hy me komentu. Pra qytetarët e kanë mundësi edhe me komentu. Në rast që nuk pajtohen me vlerësimin tonë, ose pajtohen me vlerësimin tonë, ose ka ndonjë informat shtes në lidhje me atë që ka bërë ose s'ka bërë kryetari, pra qytetarët e kanë këtë mundësi në një përqindje relativisht shfrytëzohet kjo. Nuk po them që është shumë masive, natyrisht, por shfrytëzohet. Mundësia është. Qytetarët më pak e shfrytëzojnë platformën, e më shumë i shfrytëzojnë të zonë kanale tjera të komunikimit për të adresuar vërejtje e kërkesa të instituti që lidhen me komunën. Apo shfrytëzojnë këto dhënat të GAP-it edhe nga partit politike për të vënë në pa punën ose mos punën e subjektit politik apo kandidatit? Vitin e kalumi në thirë 7 seanca në përkuvende komunale për të diskutuar të gjeturat e institutit GAP të pjesa e premtimeve elektorale. Pra, po, naturisht që diskutohen, komentohen, në disa raste reklamohen, në disa raste përgënjeshtrohen, varsisht prej rezultateve që shka dalë kryetari. Tash i pash, soprita këtë të hynë emision, janë disa kryetarë që veç i kanë postu dhe thëtë, si pas tyre të arriturat, ne nuk themi që këtu e në të arriturat, ne themi që këtu e në rezultate. Pastaj ata i materializojnë në formën se si ata e konsiderojnë që është e ullës. Dhe vlerësimi radhës pra tha që do të bëtë vitin e ardhshëm pak para zgjedhjeve, apo disa muaj para zgjedhjeve. Besoj një muaj para zgjedhjeve do të kemi rezultatin final të këtyre premtime. Dhe GAP-i do të vazhdoj me këtë projekt edhe në vitet e ardhshme me zgjedhjet e ardhshme. Unë falenderoj shumë që ishit e emisioni njësë një drejt për drejt që dhatë këto informacione në datë me të rishikuesit tanë. Falenderoj për unë, knasi. Biseduam me Bekim Saliun, analist politikash në institutin GAP. Vazhdoni që ndroni me ne. Dhe të vazhdojmë tutje me materialet tjera, është shënuar dita ndërkombëtare turizmit. Kryetari Unionit të Turizmit, Baki Hoti, tha se Kosova është ndruar në destinacion turistik. Ai tha se në 6 muaj të parë të vitit 2024 ka pasur rritje të numrit të turistëve për 24%. Sipas tij, ky ritëm pritet të vazhdoj edhe në pjesën e mbetur të vitit. Mbështetje turizmit në Kosovë i dhanë edhe zëvendës kryeministja Emilia Recepi dhe kryetari i Komunës së Prishtinës për parim Rama. Kosova tashmë nuk është vetëm një rrugë kalimi për vizitorët, por tashmë është destinacion turistik. Për fatë mirë, 6 mujori parë i vitit 2024 ka shënua një rritje të vazhdushme se për këtë numrit të turistve ndërkombëtar. Kemi rritje mbi 24.6% rritje të numrit të vizitorëve ndërkombëtar të cilë po e vizitojnë Kosovën, dhe po ashtu është një lajmë shumë i mirë që kemi edhe rritje të net qëndrimeve. Pra, vizitorët kemi arritur që t'i ndalim dhe të qëndrojnë më gjatë në Kosovë. Kjo falë ndoshta edhe festivaleve, aktiviteteve të cilat po zhvillohen dhe atrakcioneve turistike të cilat dita ditës po shtohen.
Kosovo, zahvaljujući njegovom geografskom položaju... Kosova në bazë të pozitës së saj geografike ndodhet në zemër të Ballkanit. Kjo na vendos në një pozicion ideal për të bërë një qendër për turistët që dëshirojnë të eksplorojnë në këtë vend të Evropës. Vendi ynë ka burime natyrore, unike, male, lumen, liçene, si dhe një histori dhe kultur të pasur. Kao i bogatu historiju i kulturu. Prishtina, si një kryeqytet që ofron një pasuri të madhe kulturore dhe historike, është faktikisht i interesuar që të jetë pjesë e këtyre proceseve, për arsye se përveç që ka një traditë mikprice, një atmosferë të gjallërishme, ka edhe shumë çka tjetër për të ofru të gjithë vizitorve dhe turistëve të mundur ta shëtutje që të na vizitojnë neve këtu në kryeqytet, dhe bukuritë natyrore që i kemi jo vetëm në këto zonat urbane në përmjet festivaleve, po edhe natyrës të mrekullueshme të Gollakut. Po kemi një numër të madhë të monumenteve historike, po ashtu e kemi edhe makijatën më të mirë në botë, po na e pranojnë edhe italianët. Kongresi 4 klinik i Kolegjit të Kirurgëve të Kosovës ka vazhduar punimet në ditën e dytë, pjesëmarrësit këtë kongres po e konsiderojnë si një dritare të rëndësishme për shkëmbimin e përvojave dhe praktikave më bashkëore në fushën e kirurgjisë. Në kongresin e 4 klinik të organizuar nga Kolegji i Kirurgëve të Kosovës po marrin pjesë rreth 500 pjesëmarrës nga Kosova dhe vendet e rajonit. Kongresi janë shumë të rëndësishme se në bashkon me interesi globalin e ndërkomtar në ndimon për edukimin e pashkërbat dushëm, profesional që ne e quajmë për më ndolidhë për me për cilë trendin e kohës botërore për kirurgji. Të rrisit të reja që ndodhe në zhvillimin e kirurgjisë moderne. Kjo organizëm është shumë më rëndësi për gjithë sfera në mjekësisë, në veçanti për profesionistë shëndetësorë cilët mirët me trajtimin e plagëve. Janë shumë të rëndësishme, sepse ne si profesionistë në vazhdimësi mbajmë trajnime, si mrena Kosovës, pashtu dhe jashtë Kosovës. Në më thonë, kjo është shumë rëndësishme për profesionistë shëndetësorë, normalisht për më konë rritha. Për të rritjen e dijeve, sidomos në marrën e informacionave të reja, që vinë sidomos kur ka ekspert huj, si kur në këtë kongres, informacionet e rëndësishme që i marrën gjona të reja, ma te për në për këto kongrese, është në rëndësi komunikimi, përvojat e njëni tjetrit, dhe ma mësë mu izolu, mësë mu mbyllë vetëm në ato teknikat që na i dimë, po zakonisht marrëm informacionet reja, marrëm gjona mjekësia për hecën botë. Sigurisht që vetë mja mundësina me për cjallë është kjo. Këto ishin gjitha materialet e përgatitura për emisionin e sotëm 21 drejt për drejt. Ju falenderoj që na ndoqët, miru pafshim.